8-10 minuta në këto momente. Ju jeni me Wake Up në Top Albania Radio dhe ne jemi duke ngrënë një bukë të bërë vetë sot në mëngjes, duke pirë bozë të bërë vetë gjithashtu. Shumë mirë. Por në studion ton kemi Gjergj Bajaxhi, aktivist, njëri i misioneve publike, gjithashtu i mbajtës i detyrave në të kaluarën sipër marrës, dhe njëri gjithashtu i thirrur nga toka. E duam të eksplorojmë sot këtë tërheqje që toka, natyra, bujqësia ka tek njeriu, edhe kur ky mund të ketë lindur në një qytet, edhe të jetë rritur në mënyrë urbane, prapse prapë është ajo tërheqja tek ferma, tek natyra, tek të bërit gjërave me duar. Mirëmëngjes Gjergj, është kënaqësi. Mirëmëngjes, kënaqësi gjithashtu, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që të kemi, por ti ke bërë këtë tërheqje. Ne duam ta eksplorojmë pak se si është që njeriu modern ende ndjen atë thirrjen e tokës për të bërë gjëra me duar. Po kam përshtypjen që e para njëherë jeta urbane është goxha stresuese. Jemi dakord. Siç mund thoshë. Dhe mendoj që secili nga ne gjen se thua drejtime për të çliruar energji, për të hequr stresin. Unë se duket e kam kuptuar se edhe me kalimin e kohës e njohim më mirë veten tonë secili prej nesh. Absolutisht. Kam kuptuar që natyra është ajo që më tërheq, domethënë merrem edhe me alpinizëm, fakti që merrem me alpinizëm, që merrem edhe me pak bujqësi, janë si thua ato gjëra që më çlirojnë ato energjitë dhe më krijojnë energji pozitive. Po, a kishte një moment ku e peshë lidhja jote me natyrën ishte shumë e fortë edhe ti përket aty? Po, në këtë këndvështrim e kam kuptuar kur jam qenë në Shtetet Bashkuara, sepse unë në Shqipëri jam rritur në Tiranë, babai rritur në Tiranë, po jam marrë me alpinizëm, domethënë gjithmonë kemi dalë në natyrë, po ka qenë si thosh një më shumë e kemi parë si sport natë. Po, një hobi, po themi. Një jo, ishte sport, se ima ka qenë trajneri i Tiranës i ekipit alpinizëm. Okej. Okay. Edhe unë isha kërcim me shkop, pastaj më vonë alpinizëm, po kam kuptuar lidhjen me natyrën kur kam qenë në Amerikë, sepse aty në atë zonë nuk kishim male ku isha unë, kështu që gradualisht unë u tërhoqja nga fakti që komuna ku jetonim kishte 2-3 vende si fushat më dhaja futbolli, si përfaqet më dhaja, i kishte ndarë në parcela dhe çdo qytetar i zonës me $20 në vit, një qira komplet minimale, mund ta merrte atë parcelën dhe të mbillte zarzavate, gjëra për qef. Dhe unë mora të gjitha aty, kuptova që ishte natyra që më tërhiqte dhe pastaj sporti ose alpinizmi ishte një nga ato gjëra që ti mund të bësh në natyrë. Edhe pastaj kam vazhduar në mënyrë të vazhdueshme. Të mbjellësh gjëra, ti shikosh ato të rriten, të kujdesesh për to e pastaj të vjelësh, po themi, produktin e një lloj pune. Sigurisht jo për të bërë para, sa ajo është një hobi, një gjë, po ti jep kënaqësi me sa duket. Po, patjetër. Po kjo është, besoj, sidomos në Shqipëri, është më e kollajshme për ta bërë për të shtyrë, sepse ne gjithmonë ankohemi që nuk janë më ushqimet e shijshme. Domethënë, të gjithë prej nesh e ndjejmë që si thua, cilësia jonë ushqimore nuk është siç ka qenë në aspektin e shijes. Ka rënë sigurisht. Kur i mbjell gjërat vet, ke mundësi të zgjedhësh, ke mundësi që të mos e prodhosh bimën për sasi, po për cilësi. Për dorimin. Edhe kjo të ndihmon që ta vazhdosh, sepse po të ishte që e zëm në treg kishe gjëra shumë të mira, shumë të shijshme, nuk do ishte nevojshme. Nuk do ishte nevojshme ose do ishte më pak diçka që ti bën, por kjo të shtyn ta bësh dhe më shumë. E kuptoj. Po ndërkohë pas viteve 90 njerëzit migruan nga fshatrat në qytete. Pra fshatin e lan totalisht pas dore. Produktet vinin nga jashtë, ndërkohë tani duket sikur është rikthyer sërish trendi të shkuarit në provincë, në fshat, të bërit të gjithë këtyre gjërave që përmendëm. Qoftë edhe fundjavave, ndonjëherë më së shumti, po mendon që është një shtysë mirë dhe një trend i mirë për të rikthyer shkëlqimin fshatit në një farë mënyre? Unë mendoj që ka dy gjëra. Edhe bujqësia shqiptare ka ecur shumë përpara gjithë këto vite, por fatkeqësisht shumica e produkteve bujqësore që shiten janë praktikisht standardizuara siç prodhohen jashtë. Domethënë është si thua për sasi. Për çmimin më të ulët për sasi, kuptohet. Farat janë maksimizuar, proceset janë maksimizuar, po. Kuptohet, ka edhe një stres shoqërisë që kërkon thjesht ushqimin më të lirë për shkak të kushteve ekonomike, është normale, por ajo që mendoj unë mungon në Tiranë dhe po që mund ta gjesh në Gjermani apo në Amerikë apo në vende të tjera është që tregu është i segmentuar. Më ndaj është stres shoqërore që kërkon diçka më cilësore, me vërtet mund ta gjej, e ka të certifikuar. Kurse në Shqipëri kjo mungon, në Tiranë ka disa mini ishu të vegjël që përpiqen ta bëjnë, por nuk ka një sistem të ndërtuar për atë lloj cilësie që njerëzit kërkojnë. E kuptoj. Dhe ka një lloj kthimi në fshat, e shoh për shembull që është romantizohet edhe njerëz që janë me mirëqenie të mirë ekonomike, shpërngulen. Po shumë pak prej tyre
merren vërtet me tokën. Merren realisht, domethënë më shumë jetojnë imazhin. Po. Ideja e fshatit, po jo fshati. Po jo fshati. Sesa të punuar, sesa të fshati është i vështirë gjithashtu të gjejmë. Po sonë të tjerë ndoshta për të marrë me këto provime të. Patyshim, po mendoj që ka disa që e bëjnë, por janë të paktët. Shumica e kanë më shumë jetojnë imazhin. Sepse ideja është këtu, edhe ajo që mua më pëlqen të eksploroj në këtë bisedë është se nuk është për nevojë ekonomike, ti mund të bësh diçka tjetër me sipërmarrje dhe të fitosh mjaftueshëm para që ti gjesh këto produkte, po themi, duke i bler shtrenjtë. Është vërtet. Por ti do që ti jesh ti që i bën ato, se procesi që ka i rëndësishëm për atë. Absolutisht, është një hobi, se tu është, ka çdo njeri zgjedh hobin e tij dhe është diçka që të tërheq për mendimin tim. E ti e bën bukën vetë tani? Bukën un kam 23 vjet që e bëj vetë. Që në Shtetet e Bashkuara, në fakt ne kemi filluar të bëjmë këtë gjë. Enzi po. Gjergji për ata që na ndjekin në radio na ka sjell një bukë që e ka pjekur sot në mëngjes. Dhe është aq e mirë. Nga gruri i tij edhe nga furra e tij. Grurin e ka prodhuar një zotëri që e ka mbjellë në Beç. Është një agronom i vjetër dhe me përvojë në fushën e grurit, është varieteti Dajti, që është varieteti kohës komunizmit. Okej. Dhe është goxha më i shishëm se sa shumica e drithrave që mbillen sot. Unë përpiqem që të krijoj një zinxhir, jo vetëm unë të mund që i bëj gjithë gjërat, por dikush ka. Jo vetëm zinxhir, po ushqen edhe ca njerëz këtu. Më kujton bukën e zezë të dikush me kushme. Po, sepse ato që është 40-ja, jo 50-ja. Po, është bukë bërë me grur të plot. Un kam një mulli të vogël që e kam, si duhet të kam bler në Gjermani, kam mulli të vegjël, okay. Mulli një, edhe ti çdo ditë që do bësh bukën e bluan një sasi të vogël gruri. Pra e mban të pabluar dhe po, bluan aq sa do konsumosh. Është më i freskët kur është i bluar në momentin e. Ah, okay. Tani vetëm nga tuli që ka kjo buka këtu e bër vet. Tuli e kupton ndryshimin me bukën e bler. Ti e kupton që sa bukë. Po. Po çaham, çfarë? A do ta sugjeroni? Është me tharm, është bërë me tharm, jo me maja. Në fakt, për shembull, unë e vëre dhe ja them shumë njerëzve dhe miq që kam që kanë furra të bukura të vogla, se thon buk pa maja, nuk ka buk pa maja, buk pa maja është kulaçi. Është mund të thuash buk me tharm. Është ngjeshur fare pasaj është. Buk me tharm, sepse edhe tharmi është një maja komplekse natyrale, kurse maja që blihet në dyqan është maja komerciale, industriale, e seleksionuar në një mënyrë sa për të bërë volum dhe shpejtësi buka. Kështu që ne kemi shumë mendoj shumë gjëra për të riedukuar shoqërinë, sepse që nga kjo bukë pa maja, nuk ka bukë pa maja. Buka pa maja nuk fryhet, është kulaç. Po, a mund të bëhet një bukë të tillë në shtëpi, në kushtet të shtëpisë me miell supermarketi? Shikoj, edhe me miell supermarketi mund të bësh, po ti parasysh unë nuk besoj shumë tek mielli i bardh. Unë e bëj ekstremisht rrallë bukë të bardh. Bukës bardh, është mielli i bardh, është hequr edhe himja. Rundet, që është pjesë shumë me vlerë ushqimore. Sepse ka proteinën edhe minerale. Do më zhvishet nga kjo. Zhvishet dhe hiqet dhe kur merret kjo, merret dhe përdoret, nuk është se merret dhe hidhet, po. Jo, jo, është e mirë, po. Himen e hangomerët në Shqipëri dhe kafshët. Nuk kemi rangë, më pjesën më të shëndetshme të grurit e han kafshët. Po mirë, të paktën ata na duan. Po, padyshim, padyshim. Dhe edhe embrioni, domethënë embrioni dhe himja, krundja janë pjesët më të ushqyeshme të drithit të grurit. Momentin që ti ja heq këto dy dhe ha vetëm miell të bardhë, ato që është si se do vetëm karbohidrat. Ti po merr minimumin e nutrientëve dhe thjesht kaloria asgjë tjetër. Dhe fibra është shumë e nevojshme, sidomos sepse të ngadalson sistemin e tretjes, përmirëson stomakun e këto gjë. Po ndërkohë, cilat janë edhe punët e tjera të përditshme që ti bën në fshat? Okej, përveç të bëj bukës, dhe ke ndonjëri që të ndihmon apo i bën gjitha vetë? Jo, nuk i mund të bësh gjitha vetë. Unë kam njerëz që më ndihmojnë nganjëherë, por e para njëherë që unë punoj në Tiranë për ditë se drejtoj një kompani. Po masi bëja të punë. Masi mbaron punën në qytet. Me gëzim shkoj për në fshat. Unë kam edhe një kopsht, edhe një ullishte. Kopshtin e kam në shtëpi, ullishten e kam në një fshat tjetër sepse është aty ku jetoj unë. Do më shumë hapësir, sigurisht. Hapësir. Dhe domun merrem gjëra të ndryshme, po unë nuk mbjell çdo gjë. Kam ca gjëra që kam më shumë qejf. Për shembull, domaten. Dhe kam varietete të shumë të vjetra domate që janë me vërtet shishme, janë ndryshe nga këto. Kam hudhrën, kam 4-5 lloje hudhrash. 4-5 lloje hudrash. Sepse edhe hudrat janë këto autoktone, janë gjëra. Jo, unë hudrat i kam marrë nga jashtë. Shiko, autoktone. Se ne vetëm një lloj njohim. Po, autoktone. Qendra, domethënë vatra kush njeriu ka marrë hudrën dhe e ka shtuar është Azia qendrore. Atje ka një variacion të jashtëzakonshëm. Edhe unë hudrat i kam pasion, për shembull, kam gjetë Elbrusin, mbas ngjitjes shkojmë në atë qytetin ku po rrinim, shkojmë te tregu fshatar dhe marr 2-3 lloje që pëlqejnë. Mund ta rrisësh atje. Domthonë domaten, hudrën, ullirin, e kam shumë për zemër.
Pastaj gjërat e tjera mund të mbjell, por nuk i kam domethënë ndonjë gjë të veçantë, edhe mashurkat, edhe bamin. A bëni edhe vaj ulliri se është rritur kërkesa këto kohë? Sa e keni? Lizin. Vaj ulliri kam vite që bëj, edhe ideja është që vaj ullirit është yndyrë e veçantë vetëm kur e bën me ujë të ftohtë. Që ka ato, domethënë gjithë ato që ne lexojmë për vajin e ullirit, pra të mira të shëndetësore të veçanta. I ka vetëm nëse e bën me ujë të ftohtë. Nëse e bën me ujë të nxehtë, që bëhet shumica dërmuese, që do të prodhonte më shumë, por bie cilësia. Me ujë të nxehtë prodhon më shumë nga sasia e ullirit vaj, por bie cilësia, i shkatrohen ato polifenole. Mendon Gjergji që ka në Shqipëri, sepse duke marrë me këto gjë pra, edhe flasim edhe në kuadër të ne hyrja në Bashkimin Evropian, hapja ndaj një tregu tjetër. Mendon që bujqësia shqiptare duhet gjejë ca niche të vogla, pra ca xhepa po themi të veçantë, të produkteve unike, autoktone që mund konkuronin pastaj në një treg edhe si marka të caktuara. Teorikisht po praktikisht është shumë e vështirë për një arsye, sepse për të prodhuar një produkt veçantë nuk është, për shembull, e them, në Shqipëri ka disa varietete ulliri që janë shumë cilësore, si varietete. Ulliri i Bardhë të Tiranës, ulliri i Holli i Marës, frangu i prujës. Çështja qëndron që nuk është problemi vetëm tek cilësia e varietetit të ullirit, është tek procesi që ndjek, që duhet të arritur standardi që kërkohet. Dhe për shembull, nëse në Shqipëri futen pesticide që nuk lejohen më me standard, por për shkak të korrupsionit që ne kemi në dogana, në institutin që kontrollon, gjen rrugën, po thonë. Futet. Në momentin që ai futet dhe ato ullin spërkatën me ato kimikate, do shkosh në fabrikë për të bërë ullirin. Do është një vaskë aty që do lahet uji, se ai uji është i njëjtë për të gjithë, ai nuk do ndroj ujin sa herë do të çosh ti ulli. Domthon, ai që ka qenë para te i ka spërkatur, ti i ke organik. Spërkatet e jodit. Të bëhet domthon, të kontaminohet dhe jodi. Domthon, të gjitha këto për të prodhuar produkte cilësore, të certifikuara dhe të sigurta, nuk mjafton vetëm dëshira e një fermeri apo një supermarketi në bujqësi. Kërkohet që shteti të bëjë një, si të thosh, një punë sistematike dhe të eliminojë gjithë ato hallkat e korrupsionit që janë ndërtuar. Por nuk u bë kjo, është ekstremisht e vështirë dhe me kosto shumë të larta, që ti të prodhosh një produkt ashtu siç duhet dhe pastaj ata eksportosh, që pastaj kërkesa dhe kontrollet të tjera jashtë, edhe sikur mos ti kalosh ato traum këtu, e ke kontrollin jashtë. Kështu që mendoj që Shqipëria ka potencialin për të bërë gjëra të veçanta, me vërtet. Po kur vjen puna për mekanizmin institucional që ta mbështesë një fermer, jo me lek, po thjesht për certifikimet dhe proceset e sigurisë, aty pastaj ka një çelim shumë të madh. Por vjet për shembull Shqipëri kishte super prodhim ulliri dhe ra çmimi, dhe u eksportuan, dhe u eksportuan me çmime shumë të ulta. Këtë vit ka një e kundërta, domethënë nëse vjet ishte një vit rekord, ky vit është një vit katastrofë për keq. Është rritur çmimi i ullirit shumë, domethënë edhe në Itali dhe në Greqi është 10-12 euro. Dhe këto janë momente ku mund të vendosen standarde më të mira, por që kërkojnë. Më lejo të bëj një pyetje që mund të vlejë edhe gjithë njerëzve që na dëgjojnë. Duke qenë që fole më herët për një hobi që e zhvilloi që në Amerikë, ku kishte një mundësi pra për $20 të merrej një parcelë toke dhe të krijojë një kopësht me perime zarzavate sipas shefit tënd. Mund të ishte kjo diçka për shembull e aplikueshme më sa ke edhe ti dijenin tënde duke qenë që e bredh fshatrat e Tiranës, që një familje këtu ndoshta edhe për të mësuar fëmijët, pra të kishte një opsion që të merrte një tokë të vogël për ta bërë këtë praktik, jo që të ham domatet tona vetëm, por sepse edhe si kultur, për fëmijëve do të shërbente shumë. Në fakt është pikë shumë e mirë, një nga gjërat, një nga arsyet që unë bëj atë gjë, është sepse kur jetonim jashtë, do i merre fëmijët, do shkojë te parku, ti si prind rri, kelemat lozin, vetë vërtiten, domethënë ty duket sikur rikoc se tu është në një mënyrë. Kurse në fakt një nga arsyet që e mora këtë me qira nga bashkia lokale atje, ishte që të merre edhe fëmijët, dhe merre edhe fëmijët. Dhe ata loznin për shefin e tyre, bëheshin pizza, me bëhej diçka. Domethënë mendoj që është më shëndetshëm edhe për fëmijën, edhe për prindin kur të dy janë duke bërë diçka. Jo thjesht prindi rri aty si roje dhe fëmia pastaj po fëmia të shikojë se si rriten gjërat nga vin ushqimet. Që mendoj që është e mundur, kuptohet, duke marrë parasysh betonizimin, sidomos këtu në Tiranë ku jemi, që mund të jetë diçka që një familje në Tiranë mund ta bëjë duke gjetur një mendon që ka mundësi të tilla, bra? Fjala në bank dush, në fark, në tutje tutje. S'është ndonjë gjë, mund të thuash një fermeri, dua 20-50 metra katror tokë me qira, aty ku ai ka tokën, i vën një gard vogël dhe aty punon. Nuk ta ngacmon njëri. Fatmirësisht Shqipëri ka nikur ai shumë njerëz, po them në mënyrë ironike.
sa nuk ka më as hajdut për të vjedhur gjëra të vogla, se po ta bëj këtë gjë para 10-15 vjetësh, ti grinin po, ti vilin domatet kur vjen ditë shtunë zgjegje. Po tani nuk ka më as njerëz për të vjedhur në zonat rurale, është edhe është diçka shumë e bëshme. Po keni miq të tjerë, po themi politikan, aktivist, të cilët po ashtu i janë rikthyer jetesës në fshat ose të shijuarit të jetës së fshatit? Me thënë drejtën, do të thënë unë njoh disa që e bëjnë, po shumë një pjesë janë jashtë Tiranës. Këtu rrotull Tiranës janë më shumë ata që thash jetojnë imazhin ose duan një jetë të qetë larg stresit të Tiranës, po nuk është. Po thua që jetojnë në këto provincat që kanë okay këto vila pra. Më bëjnë burgjeze, suburbia, jo jetë të fshati. Okej. Domethënë unë me shaka i them burgjez të trëmbur, sepse shkojnë dhe rrethohen dhe bëjnë shpinë si burg, në sensin që rrethojnë veten nga pjesa tjetër. Nga komuniteti po. Nga komuniteti. Pra nuk është se punojnë tokën dhe mbjellin domate. Në shumica jo, ka pak, njoh 2-3 zotrinj që kanë, siç kam unë shpinë aty, kanë edhe një tokë diku më larg që janë edhe tokat për çmime bujqësore të arsyeshme dhe që kanë mbjell vreshtë ose gjëra të tilla, po janë të pakët, janë minorancë. Shumica thjesht janë që kanë lëvizur jashtë qytetit dhe jetojnë. Interesante. Po ka të tilla edhe të ngjashëm si ju, meqense po flisim për drithat pak më herët, një tjetër produkt interesant që kemi këtu në tavolinë është edhe boza. Jemi mësuar zakonisht me bozën e Misrit, që ju thoni është më industriale për formën se si prodhohet, ndërsa kjo ka totalisht një shije tjetër, vjen pak më athët. Në fakt, besoj se unë nuk jam një pietar i madh i bozës, por kjo bozë më pëlqen sepse është bozë tërshëre, është më vërtet e veçantë. Këtë nuk e kam bërë, kuptoj. Tjetër çije komplet. Nuk e kishë provuar asnjëherë. Nikolini Kola, që ka një furrë bukë artizani, dhe ai është shumë i apasionuar mbas bukës artizanale edhe gjërave natyrale. Edhe me solla sepse më vendoi me vërtet ai bën me sasi shumë të vogla, thjesht Por për vete, për konsumin. Jo, edhe klientëve, se ka një furrë bukë të vogël, por nuk e ka shumë kështu. Nuk është masive si gjë. Po, po është vërtet e veçantë. Ju e provuat, që thash ta. Po, pra, janë ato gjërat unike që janë shumë. Do të pyesja në fund. Nëse dikush do donte që të hante bukë të tillë siç e gatuan ti pra, me tharm, siç janë bukë tharm, jo ajo buka industriale. Ka mundësira, ka tregu, ofron këtë gjë? Me tharm mund të ketë pak që e bëjnë. Po problemi tjetër është se nëse të shkon të blesh miellin në fabrikë, e blen të gjithë, ta bësh me tharm është vetëm një halk e vogël. Element, por ke të njëjtin miell. Po nuk është që ke në një ndryshim shumë të madh. Ky zotëria artizani e bën bukën dhe përpiqet që grurin ta gjej vetë, ta marrë aty ku duhet e tjera tjera. Mund të ketë të tjerë se s'duhet të hy në hak, domthonë mund të ketë të tjerë. Por di që janë të pak, sepse ky proces normalisht edhe çmimin e bukës e shton kur ti duhet lodhësh ta gjesh grurin të veçantë, sepse edhe në Shqipëri shumica e grurit që mbillet tani, flas ato që prodhojnë në mënyrë masive, bëhet një lloj se jashtë. Monsanto, çfarë? Monsanto zgjidhet. Jo, gruri mund të jetë varietete le të themi normale, po i hidhet helm për të spërkatur barishtet. Domthon, është i gjithë procesi me le të themi mekanizuar bujqësor. Dhe për të marrë një produkt të veçantë, për të marrë grur organik, nëse se ke gjithë procesin, ka kosto më të larta, duhet ta gjesh, edhe pastaj ta reflektosh atë kosto, se shoh që ne kemi një tendencë, bukën e nënvlerësojmë. Buka duhet të jetë e lirë, edhe ne refuzojmë të pranojmë që të paguajmë një çmim më të mirë kur është buka më cilësore. Në fakt buka është 30-40% e dietës tonë ushqimore. Dhe më mirë mos pish një dy kafe në ditë dhe të hash një bukë. Se do mos të shqiptarës të përsesh vetë. Konsumojmë, mendoni që produkte... Nga njëri jemi, bëjmë gabime, sepse i kursejmë të gjëja që është më theksorë, më rëndësishme, sepse përbën një përqinë e kaq lartë të ushqimit të nditor. Për shembull, mund të ndikojë edhe të jetë gjatësia e njeriut, nëse ushqemi kaq shëndetshëm, u mendoj që ju ushqeheni më shëndetshëm nga të gjithë me këtë vendimin që keni marrë për qenë afër fshatit. E kam ndarë mendjen atë. Te gjetësia ka shumë faktor, një është gjenetika që është rreth masa 6-7% e faktor. Dhe pastaj është lloji jetesës që nuk është vetëm ushqimi, është dhe aktiviteti që bën fizik. Tani me këtë ritëm e kapni 100. Shiko, unë vetë hy tek ata që nuk e kam problem kur do ndodhi ajo ditë. Unë nuk për shkak nuk mbaj as dietë. Hap gjëra norm, do ha çdo gjë, mjafton të përpiqem që gjëja të jetë e shijshme. Nuk përpiqem as të jetë organike e certifikuar, sepse ka edhe ushqime organike që nuk janë të shijshme. Që kuptohemi, jo çdo gjë është organike është e shijshme. Unë përpiqem të ha gjëra të shëndetshme, të shijshme dhe të bëj një aktivitet ai sa kam unë fizik dhe aktiv. Pastaj aktiviteti fizik së fundmi, ndonjë maj mali për të ngjitur keni në plan? Për momentin nga këto të mëdha jo, po ne kemi traditë, si jemi një grupim bjeshkëtarësh le të themi, e kemi traditë që me datë 1 janar, rreth orës 9
maksimumi 10 të mëngjesit, mblidhemi rreth dajtit dhe ngjisim malin e dajtit çdo 1 janar, sepse duam që ta fillojmë vitin në mënyrë proaktive. Sa interesante. Nisni vitin në maj. 8:30 minuta në këtë moment, shumë faleminderit Gjergj Braxhi. Do të lëmë që të kthehesh në fshat, nëse ti e ke bën. Po, në fermës më. Do të bëj pak edhe mullixhiun edhe edhe blektorin edhe. Unë do të çik vetë bash. Me vaj ulliri do të thosha më mirë nga ai Gjergj. Kthehemi pas pak me më shumë këtu në Wake Up. Shumë faleminderit. Faleminderit.